إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريم تتاكوين الله تمادروار أتا فلندروين بريتين ديهم دي فاليا كركويم أتا وظن الله نكاكوشة هم وأتا الله إلنا هم بيانكاكوشة وظن. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, secili njeri do të duhej që në jetën e tij dhe me jetën e tij të synoj më të mirën. Në jetën tonë të përditshme, të gjithë përpiqemi që kur angazhohemi me diçka që të arrijmë sa më shumë, që të fitojmë sa më shumë. Ndërsa ato që na preokupojnë këtë dunja, ndoshta pjesa dërmuese e tyre janë edhe të garantuame, ne e bëjmë angazhimin tonë sa më liru prej përgjegjësie, por gjonat me gjithate janë të caktume. Ndërsa kuptimi i plot i jetës si tansi është i varun prej orientimit të cilin na e marë. Dhe brenda kësaj jete kemi një angazhim i cili në asë një mënyrë nuk ban me leju që me shku pashtë. Pra, do të me qenë angazhim i qëllum, do të me qenë angazhim i pranum, angazhim të cilin Allahu i madhruar e quan saj me shkur, angazhim i njohur, i pranum edhe i shpërblym. Dhe besimtari kur vetëdijsohet për vlerën e jetës, si diçka e cila si mundësi jipet vetëm një herë dhe si mundësi gjithashtu mbetet e papërsëritshme, atëherë s'ka dyshim se çdo pjesë të kësaj mirësie përpiqet me e rujt, njëkohësisht edhe me e shfrytëzu deri në maksimum. Dhe mendoj se nuk ka mundësi njeriu me i dhon kuptim jetës së vet, s'paku jo ashtu qysh është e destinume, jo ashtu për çka është e dhënën, dhe jo ashtu për çka është njeriu i krijuar. Pra nuk ka mundësi me i dhënë kuptim njeriu jetës së vet, nëse qysh në start, qysh në fillim, nuk e ka marrë orientimin e duhur. Preokupimi i besimtarit kërkon përgjigje, qysh me e bo punën tonë që me qenë sa më e mirë, qysh me e bo punën edhe angazhimin tonë që me qenë i pranum dhe njëkohësisht asgjë prej saj mos me shku poshtë. Atër Allah i madhruar në një ajet, në ajet një përgjigje tri pjesëshe, me tri fjalit shkurta, prej cilave na do të duhej me nëzirë tri mësime. Thotë Allah i madhruar, o men erade lë akhirate, o sa'aleha, sa'jeha, o hua mu'min, fe ulaike kane sa'juhum me shkura. Dhe aji cili e synon akhiretin, pastaj për këtë synim, ose në drejtim të jetësimit të këti synimi, e bënd të gjithë angazhimin e vetë, të gjithë angazhimin e duhon, duke qenë besimtar, angazhimi i tyne, i të këtilve, do tjetë i shpërblym.
Pra e kuptojmë në rruvlazën që jeta për me u shfridzu ashtu që shduhet, po u dashka me i plëcu që do tri kushte. Kushti i parë, men e radel akhira, me e synu akhireti, me e synu të përtejmen. Akhireti në rruvlazën, deshti apo zdeshti njeriu me e pranu është destinacioni i fundit. Do thonë se cilin njeri, cilin Allah i madhruar e ka kriju, zanafilën e ka këto fizikisht në këtë dunja, përfundimin e ka edhe shpirtnisht, edhe fizikisht e ka në ahiret. Pastaj, ahiretin, botën e përtejme, disa e besojnë, disa nuk e besojnë. Ata që e besojnë ekzistencën e saj, jo të gjithë e bojnë angazhimin e duon, po me gjithate, të gjithë do të përfundojnë që atje. E tash për me konë angazhimi i duon, edhe për me qenë përfundimi i mirë, pra po u dashka me e synu ahiretin. Këtë fakt do të me e përcjel vetëdia jonë, pra faktin se ahireti ekziston, edhe faktin se pasi ta përfundojmë atë pjesën e jetës në këtë dunja, do të kalojmë në ahiret, a e ekziston, po do të me e besu për arsye se në momentin që besojnë, kjo ka me na e regulu jetën shumë, ka me na e regulu jetën dukshëm. Andaj, i gjithë angazhimi i ati i cili e synon ahiretin, nuk është heqje dorë prej dunjas, për arsye se jo rral njerëzit i ngatrojnë gjanat, jo rral njerëzit keq kuptojnë, edhe thonë, ju po falni gjithmonë vetëm për ahiret edhe dyqysh si kur me insistu prej neve që na me e haru dunjan, nuk është kështo, kjo është keq kuptim, ndërsa kuptimi i drejt është, a i cili e synon ahiretin, kalim thi e ka dunjan, a i cili donë me shku një destinacion të largët, gjithë distancën ka me e kalu. Dhe Allah i madhruar edhe në përmjet gjuhës së dërguarit ti në ka të regu se synimi i mirëfilt i ahiretit ta jep edhe dunjan. Thot pejgamberi sallallahu alaihi sallam, a i cili e ka breng ahiretit. Allahu ja regulon punë të dunjas. Ja jep ato që ka pas breng edhe synim, ndërsa thot dunjaja i vjen pa qare, pa alternativë. Edhe e kundër ta. A i cili e ka synim vetëm dunjan, pra orientimin nuk e ka po të duhon. A i cili e ka synim vetëm dunjan, punët në dunjan kanë mi u që regullu për arsye se a i nuk është të synu dishka matutje, ahiretin e humbë se ka synim, ndërsa prej dunjan s'ka ka me fitu, prej dunjan s'ka me fitu vetëm që ato që ja ka caktu Allahu i madhrua. Kështu që me që të synumit e ahiretit, njeri ju qyshën start, qyshën piknisi edhe në fillim, e merë orientimin e duhun dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kur nisët njeri ju dikon, shumë është rëndësishme me ditë se ka shkohet që atje dikon kuja kemë sy. Me marë orientimin e duhun. A njerëzit nga njerë e ngatrojnë kahjen. E ngatrojnë kahjen edhe merë drejtimin e duhun. Edhe sot ecë, gjdo hapë që e qetë, veç largohet prej synimet. Ndërsa i që e ka synim ahiretin pra, e ka orientimin e duhun, edhe duhet me njëherë pastaj me kalute ajo pika e dytë që Allah i madhruar po thotë wasa'a laha sa'yaha. Dhe krahas këti synimi, krahas këti besimi, krahas këti orientimi, ai e ban angazhimin e duhur. E ban angazhimin e duhur. Që do të thotë se Allah i madhruar ka përgatitur shpërblime, ato neve ne i ka prezentu, na ka të regu për to, ka të regu edhe për, jo vetëm për vlerën, se vlera e shpërblimeve të Allahut është shumë e madhe, po ka të regu edhe për çmimin e tyne. Shpërblimi Allahut është shumë i madhe, ndërsa çmimin Allahut e ka qitë të vogël. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men khafe edlej, o men edlejë belagal menzil, Ela inne silat Allahi ghalia, ela inne silat Allahi l'gjenne. Thot aji cili i merë gjanat seriosisht, ka frik, apo mërin, aspo mërin, qka ban? Nisët herët. Madje e ka përdor një shpreje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edlegj. Edlegj do me thonë, jo që nisët herët në sabah, po nisët natën, hala pa arë sabahe. O men edlegj e belë gëllë menzil, po aji që nisët herët, aji mërin aty kuja kam sy, vetëm ta diri një gjatë. Se ajo që Allahu ofron është shumë e shtrejt, se ajo është gjennetit. Pra gjennetit në rullazën është oferta e Allahut fuqiplot, e cila ka vlerë
të pa përshkrushme. Kërkush prej neve nuk mundet me e marrë me men se qëfar vlere të madhe ka gjenneti. Po çmimin që na duhet me e pagu, që na duhet me e dhonë, me e ofru, për me e fitu gjennetin, është i vogël, është i kapshëm, është i mundshëm për neve. Me e marrë në nështrimin dhe Allahut fuqiplot, që e përfshin edhe i badetin gjatë gjithë 24 orë që tonë, me mba pak se një orë mundëm me e kry namazin me gjithë para përgaditjet e ti. 24 orë, ma pak se një orë. Me e marë ato angazhimet vjetore, një muaj Ramazan, e kemi obligim agjerimin, edhe ato veç ditën mos me hangër, natën prapë hamë. Me e marë obligimet financiare prej 100% që të kemi dhonë 2.5% zeqat. Obligimet jetësore, njëherë njëtë edhe ato nëse ki mundësi, ki me shku në haqë. Edhe kryhen, kompletohet ndërtesa islamit se ngritën të 5 shtyllat e islamit. E pjesa e tjetër shka ka me mbetë? Ka me mbetë ti me kryu familje, me bo karrierë, me arritë, me bo biznes, tregti, me u pasunu, me bo qka dosh, me koshë që me qenë njëri i mirë. Edhe që shto arrihet në gjenet, shumë lehtë edhe shumë fjeshtë. Mirë po angazhimin do të me bo. Allah i madhruar në Kur'anin famadh, në format shumëta edhe të lojlojshme, në nëzitë dhe në motivan që me u angazhu, nga njëherë madje duke kërku prej neve që me nëzitu. Në surën Ale Imran, Allah i madhruar thotë, e sari'u ila maghfirati min rabbikum wa gjennetin ardu hassemawat u al ardu. Dhe nëzitani, shpejtani, madje jo shpejtim të rëndam, jo nëzitim të rëndam, po nëzitani dhe këshurni cili po mërinë ma përpara, ku të falja e Zotit juj edhe gjenneti, gjërësia e cilit është sa qijet edhe toka, o e dhe të lill më të tëkin, është përgadit për të devat shme. Allahu po na thirë me nëzitu qka, me nëzitu që Allahu me na falë, edhe kjo në rumë vlazen e qëtë në shesh një të vërtet edhe një fakt interesant, që për neve si njerëz është shumë përgëdhels, ofron shumë komoditet. Që s'po thotë Allahu, nëzitoni për me e meritu rahmetin e ti edhe knatsin e ti, po thotë nëzitoni, gutuni se Allahu po donë mi u falë. Në thonë, na jemi prej natyres njerëz, krijesa, që gabojmë, edhe bojmë mëkate, edhe kemi nevoj për faljen e Allahu dhe për qate, dhe ate për cilën kemi mas te për mi nevoj, Allahu pikrisht ate po na e ofron, madjes po na e ofron, me thonë, prit një nërën, po hajtë nëzitoni cili po arini ma shpejt. Wasabiqu, në tjetër ajet Allahu thotë, wasabiqu ila maghfirati min rabbikum, wa jannatin arduha ka ardi s-samai wal ard. Dhe ngutuni edhe boni gara ndërmjet vete te falja e Zotit juaj edhe xheneti, gjërësia e cilit është sigurisht gjërësia e qijeve dhe e tokës. Edhe plot ajete tjera, Allahu i madhruar i nxit prap i josh me shpërblim edhe me premtim ata të cilët përpiqen sa ma seriosisht me arrit të knatësia Allahot fuqiplot, o sabikune, ula i kel më karrebon. Dhe ata që nëzitojnë edhe nguten për me arrit të ka Allahot fuqiplot, ata sigurisht që do të arrin mas afer mi knatësi se Allahot. Afërsia me Allahon është e gjitha mirësi. Afërsia me Allahon është e gjitha knatësi edhe shpërblim. Shpërblim cilin ne nuk e meritojmë me veprat tona, të cilin Allahot e jep si mas asaj që Allahu është shumë i mirë, për atë arsye dhe shpërblimet i jep shumë të mira. Ndërsa neve na jep me pak angazhim të cilin ne e bojmë, të e pas për arsye se edhe mundësit tona, edhe aftësit tona, edhe dhja jonë gjithsesi, po nga njëherë edhe vonesa kena një jetën tonë, të gjitha jenë të kufizume. Njeri ju jetën me vite, me dekada, ashtu qysh nuk duhet, pak para se me vdekë, e kap orientimin e duhon, edhe e qetë synimin aty ku duhet, Allah i madhruar që atje ka me e qu. Se Allahu se cilët ja e mundësin, aty ku donë me shku, që atje mi ja mundësu me shku. Por, kjo punë gjithësësit donë. Edhe sinceritet e përzemërsi, po donë gjithashtu edhe angazhim e seriositet. Kjo si të kuptohet, pastaj të gjithë edhim se punët do t'jenë mirë, dhe do të jetësohet, do të realizohet ajo garancë të cilën e ka dhonë Allahu i madhruar, kur ka thonë, fe ula i ke kane sa ajuhum me shkura, angazhimi edhe mundi, edhe puna, edhe vëpëntaria, e që ty në njerëzve, ka me qenë e pranume të ka Allahu fuqiplot, po jo e pranume, e mirë njohon, e kur të thuhet me shkura, e mirë njohon, do në thotë e shpërblyme, Allahu e pranon,
edhe është problem për te, Allah i mansua, i madhruar në e mundsoft, që orientimin të kemi të duhun, brengën të kemi gjithashtu në kahje në ndrejtimin e duhun, por edhe angazhimin të kemi ashtu si është knaqësia e Allah të madhruar, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allah për vete dhe për ju, ndër ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshiru. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Rasulillah. Dhe mbetet pika e tretë për me e përmend, wa huwa mu'min. Qashtu që i ka përmend Allahu i madhruar, edhe sigurisht se ekziston do një urtësi, pse Allahu i ka rëndit kështu. Ai që e synon ahiretin, e bën angazhimin e duhur për te, duke qenë besimtar. Kjo duke qenë besimtar nuk është e fundit që me u jetësu. E fundit po përmendet, po kjo duhet me qenë jetësume në vazhdimësi. Se edhe synimin e ahiretit, edhe angazhimin njeriu prapo u dashka me e bo, duke qenë besimtar. Besimtar, Allah i madhruar i ka quajtur në ndërru vllazën ata njerëz të cilët jo dojë mos për njëri tjetrin, jo dojë mos për sy e vesh të njerëzve, por dojë mos para Allahut e dëshmojnë se janë besimtar, se janë të kthill. Me dëshmu para Allahut se je besimtar, nuk mjafton me thonë e besoj Zotin. Ekzistencën e tij. Ose e besoj se ai është krijuesi i kësaj gjithësie dhe çtu me unal. Kjo është fillimi gjithsesi, mirë por nuk mjafton. Krahas kësaj duhet me e pranu edhe autoritetin e Allahut po çi plot, duhet me e pranu zotësinë e tij, që do të thotë me e pranu se ai është Zoti na jemi robërit. E robi e ngon Zotin. Robi është i bindur, i përulur, i dëgjueshëm për Zotin. I bindet atij çka do të çt kërkon prej tij. Thot Allahu i madhruar në surën El Hujurat: Inna me l'mu'minun e ledhina amenu billahi wa rasulihi, thumme lem jertabu. Besimtari janë vetëm atat cilët. Kur thuet inna ma, dhe më thonë vetëm atat cilët. Amenu billahi wa rasulihi. E besojnë Allahun dhe të dërguarin e ti. Thumme lem jertabu e pastaj në asë një moment. As pak nuk hamenden. Nuk kanë ndyshje me thonë, a thu, a jo mirë, as jo mirë. Jo, binden. Edhe bëhet kapitulli krymë kjo po. O gjahe dubi e mualihim o anfusim fi se birilla. Dhe pastaj, angazhimin e tyne, sakrificën e tyne, mundin e tyne, me pasuni e me mund, e me shpirt, e me jetë, me krejtë qka ka, e bojnë në rrugën e Allahot. U lajke humus sadikun. Qita janë ata cilët kur thojnë, unë jam besimtar e kanë thonë dëvërtetën. Nuk janë pretendent, po janë të përzemër të dhe të sinqer. Ka ardhë njërit e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe i ka thonë, ja Rasulallah, po du me u bo besimtar. Ka thonë, shumë mirë, se thirrja është e hapur, edhe mundësia është e hapur për çdo njërin, thot edhe po du, me qenë se jetë duke u përgadit për hizret, po du me bo hizret me ty. Edhe hizretin e ka bo shpërngullin me dine. Ka fillu me jetu jetën si musliman në një prej betejave të islamit. A njëri ka marë pjesë bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe është korë një fitore në cilën është realizua edhe marja e presë së luftës. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka nda atë prej, e ka nda atë pasuni, ju ka dhonë pjesë marzëve që ju ka taku, kur ka nërë thimja pruhisën e vetë, ka thonë qka është kjo, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në tha me ta dhonë që to, se kjo është hisja jote më prejnë e luftës në cilën ke marë pjesë. A je merë atë farë qka u kona ja Allah e din ma mirë, edhe vjenë thotë ja Rasulallah, që to unë s'pedi për çka ma dhe mu, thot të bjen hise, është hisja jote, po amë, thot unë nuk komarë mas teje për këte, për qëta unë s'komarë mas teje, për qëta nuk kisha ardhë mas teje, thot e për çka kja ardhë mas meje, thot komarë mas teje me shku në gjennet, po për me shku në gjennet, thot kom pas shef, kur të marë pjesë në luft, me mrok një shigjet qëto, edhe unë me edhon jetën, me edhon shpirtin për hirtë Allahot, edhe me shku në gjennet. Në betejën e arshme e sjellin një njeri para pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem me një shigjet mu aty ku ka bo me isharet kë njeri. Tash pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem me njëher i unë gjallë kureshti, a thot, ashtë kë a i burri që ka pas thonë kështu edhe kështu thanë, po, mu kjo është. Thot, subhanallah, e pas ka pas për një mend dhe Allahu ja konfirmaj. Sadekallahe, fe sadekahullah, e pas ka pas për një mend, andaj Allahu ja konfirmoj edhe ja vërtetoj. Në ru vlazën njëri kër e ka për një me, Allahu ja vërtetan. Amo për një men, që ka flasëm na minjoni tjetrin,
Na nuk e dim sa e kemi për një mend. Vetëm Allahu e din sa jemi të sinqertë dhe të përzemërt. Andaj, vetëm me Allahun e regulojmë këtë punë, ato tjerat pastaj Allahu i regulon për neve për atë sa ka nevoj. E ka marë e ka pështjel atë shehid, atë dëshmor, për i gambejë sallallahu alajhi wasallam me gjypën e vetë. E ja ka falë gjenazën, e thojnë dikush që është falë mas për i gambejë sallallahu alajhi wasallam, thot e kena një për i gambejë sallallahu alajhi wasallam të përshpërit ka orë me sinceritet në drejtimin tënë, edhe ti shpresoj të ta kesh pranu, e unë jëmë dëshmitar që pun t'i ka pas një rjetë sinqer. Pra, me qenë besimtar, është gjo e fjesht, është gjo e mundshme, por lypë sinceritet, edhe lypë seriositet. Si t'jemi të përzemër, edhe serios, atër gjonat arrihen. Kur gjo nuk kime mbet mra pa asë ndonja, kur gjo s'ka me t'met mango, asë pasunia, asë familia, asë evladi, as karriera, as biznesi, nëse përpiqesh me Allahun e madhruar me konë sa ma mirë. Pra, qenë kemi vetëm në përparësi, e përparësia është se e fiton botën tjetër, e kalim të e fiton edhe këtë dunja, Allah i madhruar në mundësot që sa ma faqebarë të jetojmë, e sa ma faqebarë dalim për kësaj dunjaje, e sa ma faqebarë të takohemi me Allahun e madhruar. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة محمد رسول الله